Meta? Prej vitit 90, kur këtu ka nërë Tom Lantosh, në kulmin e terrorit, që kanë gjonë Kosovën, që gjeneratë jëmë rritë, ne admirimin për çdo fjalë, çdo fjali, çdo presje, çdo pikë që ja ka vu në i letre, qoftë edhe Freedom House, qoftë edhe organizatat jo qeveritare, të Amerikës e Lema, kër e ka vu së departamenti. Ky vend është o shtri dorë për dorë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mos te sa ka qenë brengë e madhe, brengë e jeshtë zakonshme, se ishte përjashtimi parë mas një rukëtimi për bashkë 30 vjeqarë. Ftesa, unë e pasha ditë letrën e publikoj Ismeti Kryeziu, kur e dërgun edhe medhë shumë mirë që shoshnia civile edhe pse u thanë do pjallë, por unë jam i sigurt se shoshnia civile në Kosovë dhe mediat janë për shembull në rajon. Kjo është masë e sigurt. Në krasë me keqen, po. Jo, shoshnia civile në Kosovë marë, ja, por të ajo në Shërbi, po. Se ajo në Shqipni, mos të flasëm, se ajo në Bulgari, Macedoni, e tjerë, mos të flasëm, absolut. Ne kemi organizata si KDI-a që po i bojnë 20 vjetë edhe jënë jashtë zakonshme. Gati. Kemi Transparency International këtu, po ashtu prej KDI-së përbashkëm, jënë jashtë zakonshme. Edhe nuk jënë pundu me ndrimet e pushtetet që kanë gjonë këtë venë. Saj përket demokracisë, do të me thonë se për zgjedhjet lira Kosova e ka një standard jashtë zakonisht më të madh saj në Serbi, saj në Macedoni edhe saj në Shqipëri. Kemi kalu 3-4 pas zgjedhje lokale dhe nacionale ku s'ka kontestim të rezultateve për kundrazi. Pra e vetëmja breng ka qenë aktet cilat nuk jënë bogla, se jënë bo dhe me mos aprovimin e rezolutës për marveshën e shtatorit të Washingtonit. Nuk është aprovuar rezolutë nga shumica qeveritare, edhe kjo me gasin e tjera, prandaj kanë që ka qenë breng e justifikushme. Ne mund të gëzohemi vetëm kur nuk ftohet Serbia, po kur nuk ftohet Kosova unë breng, Kosova unë zi. Kur do që është nul heqe? Absolut, ajo s'ka asë një gjahë, po ti i fmive toni gjithë neve lidhet me relacionit e këti vendit me partnerin strategjik.